Konfindustria i bën apel qeverisë që të marrë masa në mënyrë që Shqipëria të mos dalë nga lista e vendeve të sigurta për të bërë biznes. Kjo kërkesë e përfaqësisë më të madhe të bizneseve vendore ka ardhur si rezultat i përplasjeve të ashpra konkurenciale që shkojnë deri në cënimin e sigurisë së jetës. Konfindustria kërkon që të shqyrtohen në thellësi dhe sa më shpejt mënyra e ndërtimit dhe funksionimit të deritanishëm të të gjithë institucioneve shtetërore përgjegjëse për rregullimin e tregjeve, shmangjen e dukurive, monopolit dhe konkurencën e lirë ndërmjet sipërmarrësve. Bizneset vendore vlerësojnë se është e domosdoshme që të kuptohet dhe të veprohet sa më shpejt nga vendimarrja politike, se mbajtja sa më afatgjate e Shqipërisë në hartën e vendeve të sigurta për biznes mund të arrihet vetëm me mirë funksionimin e të gjitha hallkave të sistemit shtetëror dhe në asnjë mënyrë vetëm me masa policore. Sipas Konfindustrisë, humbja e sigurisë për të bërë biznes do të sillte pasoja të pallogaritshme e të dëmshme për tërheqjen e investimeve dhe zhvillimin ekonomik të vendit. Sipas bizneseve vendore, duhet që të funksionojnë institucionet në mënyrë që operatorët e penalizuar të mos bëjnë vetë gjyqësi. Konfindustria paralajmëron se pasojat e krizës botërore i shtojnë edhe më tepër rastet e përplasjeve për mbijetesë nëpërmjet krijimit të monopoleve dhe asgjësimit me çdo mjet të konkurentëve midis sipërmarrësve.